Dëshironi që gjërat të jenë më të thjeshta? Tani, fol në 1 lek për minutë me të gjithë numrat AMS. Merr paketën për vetëm 500 lek nëpërmjet një SMS-je ose hyr në AMS Easy e shohim botën si ti. Plot. Thjeshtësi. Komunikuar më shumë, më shpejt dhe me të gjithë, bëni pjesë e Vodafone pa ndryshuar numrin tuaj dhe ju përfitoni më njëherë 300 lekë kohë fillestare komunikimi dhe 500 SMS. Club, komunitetin numër 1 në Shqipëri. Power to you, Vodafone.